بسم الله الرحمن الرحيم. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Falënderimet janë për Allahun, krijuesin absolut, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Ndërsa salavatet tona, duat tona, lutjet tona më të ngrohta ja shprehim Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan rrugën e tij dhe që do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar televizikues, vëllezër dhe ju motra, kudo që jeni, brana Kosovës apo jashtë Kosovës në diaspor, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit Allah qofë mbi ju dhe familjarët e juaj. Jemi drejt për drejt në radio televizionin Besa në emisionin para iftarit që organizohet çdo vit gjatë muajit Ramazanit, kurse edhe si vjet duke falëndruar Allahun e madhruar, me lejen e Allahut do të mundohemi të realizojmë këto emisione duke ftuar hoxhallar të ndryshëm, teolog të ndryshëm, mësues të fesë së Allahut, dinit të Allahut, që me anë të ajeteve, me anë të këshillave të tyre, do të mundohemi të i freskojmë zemrat tona me këshillat e Kur'anit dhe këshillat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj para jush sot në emisionin para iftarit kemi ftuar kryetarin e këshillit të bashkisë islame të Prizrenit, magjistër Besim Efendi Berishës, ku do të mundohemi të e trajtojmë, bashkëbisedojmë për temën Ramazani, muaj i bekuar. Hoxhës së nderuar, i dëshirojmë mirëseardhje, Besim Efendi, mirëseardhje në emisionin tonë. Faleminderit, mirë se jeni, faleminderit shumë. Allahu ju nderoft, është kënaqësi. Amin, amin. Është dita e parë e muajit të bekuar. Shpresojmë që do të kalojmë çast të mira. Amin, inshallah, me televizionin Besa dhe me ju si moderator, padyshim nga vitet e kaluara, edhe qytetarët edhe ne jemi kontë kënaqur. Besim Efendi, Ramazani, muaj i bekuar. E dim që Ramazani është muaj i mëshirës, është muaj i rahmetit, është muaj i bereqetit. Mbi gjitha për këtë do të flasim, nga se është edhe dita e parë e muajit të Ramazanit, ku shfrytëzojmë rastin edhe në emër të bashkisë islame edhe në emër të juaj si kryetari i këshillit bashkisë islame dhe në televizionin Besa t'ju urojmë gjithëve muajin e bekuar të Ramazanit. Para se të futem në temë, para se t'ju bëj pyetje rreth kësaj teme, kisha pas dëshirë t'ju bëj një pyetje mbasi jeni edhe udhëhec dhe kryetari i këshillit bashkisë islame të Prizrenit. Duke marr parasysh se jemi duke ballafaquar ende me një smundje virusi apo COVID-19 që shpresojmë që Allahu të na largojë sa më parë nga kjo. Duke marr parasysh nga fillimi i shfaqjes të virusit e deri më tani, ju si udhëhec, si e keni tejkaluar këtë, me çfarë ballafaqime jeni përballë me këtë virus? Po, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Në emër të Allahut, gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, duke falendëruar Allahun xhelal shanuhu dhe duke dërguar selam dhe salavat mbi pejgamberin Muhammedin alayhis salam, unë krejt në fillim kisha dashur qytetarëve të komunës së Prizrenit me ja uru Ramazanin, që ky Ramazan të jetë njëri prej muajve, njëri prej çasteve ku ata të gjithë besimtarët që kanë pritë me madh dhe me gëzim dhe sot janë duke pritë edhe iftarin e parë, të kalojnë sa më mirë në familjet e tyre. Uroj që të kenë shëndet fillimisht, pasi që ashtu sikur që e potencuat edhe ju, jemi në tani më kemi hi në vitin e dytë të pandemisë dhe shëndeti është parimor mbi të gjitha. Pa dyshim se sikur krejt bota, edhe na si bashkisë islame në Prizren jemi marrë dhe jemi ballafaqu me sër problemet të ndryshme dhe me shumë telashe prej atyre që ka sjellë virusi koronavirus, dhe me telashet më shumë kanë qenë psiqike, financiare, ekonomike dhe kulturore, ku përmes masave, përmes ruajtjes së shëndetit publik, ne vemi të tyru që në fillim të pandemisë dhe të imbyllim xhamit. Kemi thonë dhe vazhdojmë të themi se shëndeti i njeriut është mbi të gjitha, edhe mbi xhamit, edhe mbi namazin, edhe mbi ibadet e tjera, edhe mbi Ramazanin, edhe mbi agjerimin, mbi të gjitha është shëndeti me qenë muslimani i shëndetshëm. Dhe pra të arsye kemi marrë masat e duhura, ku neve jemi ballafaqu si bashkësi islame, kemi pas probleme prej atyre që i ceka dhe në ka shkaktu probleme të mëdha në aspektin financiar.
pa dyshim se nuk është ndoshta as koha e as momenti, por është mirë që edhe qytetarët e Prizrenit, edhe të gjithë ata që janë duke na shiquar jashtë Prizrenit, jashtë kufijëve të Kosovës, ta dinë se në Kosovë Bashkësia Islame, Bashkësitë Islame, institucioni i vetëm legjitim edhe i vetëm që i ka qëndru afër qytetarit të vet, është ballafaçuar me një mungesë mjetësh, por elhamdulillah i Zotit, edhe pse nuk kemi pas ndihmë nga askush për pos popullit, ne kemi arrit që sot të dalim këtu para juve, para qytetarëve tanë, para kamerave dhe të klasin për dinin Allahu Gjellëshanhu, sepse Bashkësia Islame Kosovës, këshillat e Bashkësive Islame në për teren në të gjithë komunat, janë të vetmit institucion, i vetmi institucion që e mbon gjallë jetën fetare dhe i mbon gjallë këto xhami dhe këto ezane dhe i mbon gjallë shpirtin e besimtarit, ashtu si kur edhe gjatë pandemisë që e ka mbajtë e tërë Bashkësia Islame, i tërë institucioni ka qenë në gatishmëri që qytetarët e saj, besimtarët musliman të jenë sa më afër Zotit me përmes ligjëratave të ndryshme, përmes tekbirave të ndryshme, me salavateve të ndryshme e tjera e tjera, përmes ndihmave humanitare, kemi arritë që të mbajmë qytetarët afër nesh dhe ne të jemi afër qytetarëve. Ato prej brengave, prej kasavetëve, prej gajleve të lasheve institucionale, pothuajse elhamdulillah kemi dalë si është më smiri dhe kemi dalë të suksesshëm dhe ja sot jemi këtu në këtë Ramazan të dytë të pandemisë ku fatkeqësisht ne ka gjetë në këtë formë, por me ndihmën e qytetarëve, me ndihmën e besimtarëve do t'ja dalim edhe më mirë dhe më rahat inshallah. Inshallah. Është një dhimbje e madhe, mirë po duhet të bëjmë sabër. Po. Duhet të durojmë. Lusëm Allah në madhuar që edhe institucionit të këshidit basistame të prezenit apo në përgjësi basistame të Kosovës, Allah të ndimon dhe kjo ndim të vazhde gjithmon edhe nga anë Allahot, po edhe nga anë qytetare popullit tonë. Bisim efendi, qeveria para disa kohë ka marrë disa vendime rreth çështjes së virusit COVID-19 në tërë Republikën e Kosovës. Në këtë rast si bashkësi islame, ju si udhëhec i këtij institucioni në Prizren, e jeni përgatitur për Ramazan. Çfarë përgatitje keni bërë gjatë për këtë muaj të bekuar? Po, muaji i Ramazanit, ky muaj dhe mysafir i madh i Zotit që Allahu na ka mundsuar që ta mbrojmë gjallë shëndosh, ashtu edhe kemi këtë gëzim dhe këtë fat dhe këtë nafaq. Për atë arsye edhe mysafirin e presim mirë, e presim me mundësitë më të mira që i kemi. Na për momentin kur jemi duke fol, mundësitë më të mira i kemi këto që i ka i gjithë populli dhe që është njohuri i gjithë populli. Brenda masave të rrepta pandemike, brenda lëvizjes së kufizuar, brenda kushteve tjera pandemike që i ka kriju virusi, koronavirusi COVID-19, jemi mundu që të jemi të përgatitur për të qenë hapur xhamit tona, për të qenë të hapura institucionet fetare, për të qenë sa më afër njerëzve të cilët neve na besojnë dhe na mbajnë gjallë, kështu që janë duke na mbajtë. Edhe kur jemi të përgatitja tona, pa dyshim ne jemi mundu që sikur edhe viteve të para pandemis, çdo aktivitet ta jemi afër qytetarëve dhe të jemi në ndihmë të tyre, qoftë ndihmë materiale, qoftë ndihmë psiqike dhe shpirtërore. Edhe këtë vit na me disa prej aktiviteteve të cunguara dhe të limituara, disa të anuluara që besa, jemi këtu kur në ditën e parë të Ramazanit me aktivitetet tona të bollshme përmes rrjeteve sociale, përmes rrjeteve të cilat na edhe gjatë kohës së kaluar prej fillimit pandemisë kemi qenë aktiv përmes Facebookut, përmes YouTube-s, përmes rrjeteve tjera sociale që i kanë në dispozicion edhe Radio Televizioni Besa në bashkëpunim të ngushtë me Këshillin e Bashkisë Islame në Prizren, por disa prej aktiviteteve që kanë bo na ti anullojmë kanë qenë kryesisht aktivitete të cilat e thrasin apo e bëjmë ftesë grumbullimit që me atlinjve njerëzve qytetarve në një vend, si kur që janë iftarët e përbashkëta dhe aktivitetet tjera të ngjajshme me to, pa dyshim se xhamit ka qenë tradicionale dhe kanë zbukuru edhe qytetin, e kanë zbukuru edhe muajin e bukur
të Ramazanit, por ja që ato nuk janë shumë esenciale, ma esenciale dhe ma e rëndësishma shëndetin njeriu, dhe disa prej tyne i kemi anullu, disa i kemi reduktu, disa prej aktiviteteve dhe pregaditjeve që kemi bo për këtë Ramazan, të gjitha pothuaj se kemi marrë masat pandemike, ato udhëzimet e qeveris dhe i KSHPK-s, të cilat kanë qene për mbajtja e maskave gjatë hyrjes dhe gjatë qëndrimit në gjami, prezantimi apo vendosja e dezinfektuosve në hyrjet gjamive, mbajtja e distancës dhe shënimi i qëndrimit të gjemative në për vendet faljes. Këto pothuaj se janë aktive dhe janë duke u zbatuar nga imamat, sepse vazhdimisht jemi në koordinim dhe në bashkëbisedim me imamat në teren të gjithë komunës së Prizrenit për të i zbatu këto masa me qëllimin e vetëm që të ruajmë shëndetin e qytetarëve, dhe në të njëjtën kohë na gjatë përgatitjeve tona kemi bërë ftesë edhe për njerëzit dhe qytetarët tonë, të afërmit tonë, xhamatit tonë që janë të moshuar, ju kemi lutur dhe ju kemi bërë rigja që mos t'i frekuentojnë xhamit për të mirën e tyre. Pra, namazit të ravive dhe tjetë një namaz që mund të falet edhe në shtëpi me nipat dhe mbesat e tyre, dhe mos të i shkojnë në gjami për shkak të shëndetit e tyre dhe për shkak të asaj se mund të marrin edhe virusin edhe në mërëndan gjami. Shpresojmë që këto gjami të stërmbushen pasi të kaloj ki virus, ki COVID-19, duke lutë Allah në madhruar që sa më parë t'i kthejemi ne aty ku i kemi vend si besimtar, nga se zbukurimi më i madh që është bërë gjatë muajit Ramazanit ka qenë edhe namazi i teravive, ku qoftë gjini mashkullor apo qoftë gjini femrore kanë marrë rrugën dhe kanë shku në për gjamit e gjdo qytetit të Prizrenit apo që gjini në Kosovë. Besim efendi, tani titullin apo temën për cilën sot kemi vendosë të flasën pak a shumë është edhe Ramazani muaj i bekuar. Pse kaq është i rëndësishëm muaji i Ramazanit? Pse kaq flitet tepër rreth çështjes së Ramazanit? Ku është esenca? Çka na flet fjala e Allahut, çka na flasin mësimet e pejgamberit se në po kësaj çështje? Padyshim muaji i Ramazan është bërë i rëndësishëm dhe është bërë i dashur dhe i mirë pritur. Pasi që Kur'ani filloi të zbresë. Muaj Ramazan para Kur'anit ka qenë një muaj i rëndomt dhe ka qenë një muaj si kur gjithë muaj tjerë. Për pos 4 muajeve të shenjtë që edhe Kur'ani, edhe feja, edhe legislatura islame i konsideron si të shenjtë. Dhe në këto 4 muaj të shenjtë, muaj Ramazan s'ka marrë pjesë. Në atë kohë kur edhe para islamit, mushrikët e Mekës, Mekasit, banorët e Gadishut Arabi kanë pas respekt për këto 4 muaj, nuk kanë bërë luftra, kanë bërë marrëveshje dhe kanë qëndruar besnikë këtyre marrëveshjeve e tjerë e tjerë. Muaj Ramazan u bë i dashur, u bë i bekuar, u bë muaj i mëshirës, muaj i kërkuar, muaj i dashur tek besimtarët, kur Allahu xhallashanuhu tha inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Dhe natën e Kadrit ne kemi zbrit Kur'anin. Ne e zbritëm Kur'anin në natën e Kadrit. Dhe nata e Kadrit pastaj përmes tregimeve, përmes thënieve, porosive profetike, pejgamberike na treguohet, na thuhet se ajo është në një natë në netët e muajit Ramazan. Dhe begatin, mirësin, bereqetin dhe atë bukurinë Ramazanit ja ka dhënë vet Kur'ani. Ky Kur'an dhe ky libër që besimtarët e kanë pishtare, kanë udhëheqës, kanë urdhërrëfyës në jetrat e tyre. Pra, është krijuar kushtetuta e parë, është krijuar shteti i parë, përmes këtij Kurani dhe me këtë Kur'an, dhe janë udhëheqë shumë shtete islame, janë udhëheqë shumë perandori, janë udhëheqë shumë familje, janë udhëheqë shumë institucione përmes këtij Kurani, apo me këtë Kur'an që e ka begatu muajin e Ramazanit dhe e ka nderu, aq shumë e ka nderu, sa që muaj Ramazan është muaj i vetëm që përmendet në Kur'an. Muajt e tjerë nuk përmendet asë njëri, është muaj i vetëm që Allahu e ka nderu dhe ka përmendet në Kur'an, dhe është muaj i vetëm që Allahu Gjeleshanuhu e ka bo obligim agjerimin në këtë muaj.
se agjerimi si agjerim që është prej msakut deri në kohën e akshamit është një mirësi që ju ka dhënë edhe një mirësi, mos themi mirësi, po edhe një mirësi që ka dhënë muajit Ramazan, sepse mirësia e parë dhe begatia e parë ishte Kur'ani. Nata e Kadrit gjithashtu është prej mirësive dhe begative që ju ka dhënë Ramazani të kanë bërë edhe më të çmueshëm, e kanë bërë edhe më të kërkueshëm muajin e bekuar të Ramazanit. Sepse Allahu xhaleshanuhu neve na ka mësu edhe përmes pejgamberit alayhis salam se begatin që ja ka dhënë Ramazanit si muaj ja ka dhënë vet Kur'ani, që Allahu xhaleshanuhu e ka filluar zbritjen e tij të Kur'anit në këtë muaj dhe për ta përfunduar pastaj para vdekjes së pejgamberit alayhis salam. Kur'ani Ramazani si muaj është begatu, është transmetu tek ne përmes pejgamberit alayhis salam se mu në Ramazan pejgamberi më ka treguar se mbyllën dyert e ferrit apo të xhehenemit dhe hapën ato të xhenetit dhe nuk është veçori e ndonjë muaji tjetër kjo. Dhe nga për hir të muajit Ramazan Allahu xhaleshanu po fal shumë njerëz dhe po nxjerr shumë njerëz prej xhehenemit dhe po i çet në xhenet. Muaj Ramazan, ky muaj i begat, është muaj në të njëjtën kohë edhe i sabrit, i durimit. Në këtë durim dhe këtë sabër që neve kemi mësu përmes Kur'anit, ku Allahu Gjellëshanu në shumë vende në ajetet Kur'anit në tregon dhe në thotë se Allahu është me durimtarët, në Allahe me asabirin, e të njajshme, ku ata që bëjnë sabër gjatë agjerimit, Allahu ish përblen ata, dhe ky sabër dhe ky durim, kjo mëshirë, ky rahmet që Allahu elshon në Ramazan, nuk e ka edhe nuk elshon në muajt e tjerë. Dhe kjo falje që Allahu po i fal njerëzit, po i nxjerr nga xhehenemi, po i nxjerr në muajin e Ramazanit për hir të agjerimit, për hir të Ramazanit, për hir muajit bekum që neve tani në të njëjtën kohë apo në të njëjtën moment duhet edhe ta falenderojmë Allahun sepse vetëm muaji Ramazan është muaji i falënderimit. Allahu po thotë la in shakartum la azidannakum. Nëse ata më falenderojnë, e shtojnë falënderimin, nëse janë falëndërues, unë do t'ia ushtoj rrezikun, do t'ia ushtoj bereqetin, do t'ia ushtoj dhuntit, do t'ia ushtoj të mirat atyre. Pra Ramazani të shtin me falëndëru Zotin në këtë kohë kur ti dhe unë dhe të gjithë besimtarët ka ndoshta më shumë se 15 orë nuk jemi duke hangër dhe duke pi asgjë. Më shumë se 15 orë jemi duke abstenuar prej çdo gjëje që para dy ditë kemi pas lejuar. Dhe kur e dim se i kemi të gjitha begatit dhuntit në shtëpitë tona dhe për hir të Allahut, dhe për të hir të muajit Ramazan abstenojmë prej tyre, atëherë duhet të falënderojmë Allahun se sa bujar, sa i mëshirshëm, sa rahmet Gji është Allahu që neve jashtë Ramazanit na furnizon me të gjitha të mirat e tij dhe na ko pas kohe si rob të Allahut që jemi si harrues se vetë po thot Zoti në Kur'an dhe krijesa njeriu është e kam krijuar njeriu që të jetë prej atyre që harrojnë dhe na harrojmë të mirat që i kemi pa na ardhur Ramazani. Dhe Ramazani është ai muaj i solidaritetit, është muaj i faljes, është muaj i dhënjes, është muaj i kontribimit për njerëzit që kanë nevojë, duke e ditë se na asnjëherë s'mundemi me ditë sakt edhe në tërësi dhe në esencë gjendjen e atyre familjeve që nuk kanë ushqim për të ngrënë. Na themi se përmes agjerimit e kuptojmë dhe mundohemi me arrit pak a shumë me kuptu gjendjen e tyre, por e dim që në mbrëmje tash pas disa minutave kemi sofrën plot me bollëk, ka dhënë Zoti bereqet, dhe do të hamë ushqim. E kemi kohën e caktuar. Kurse personat që na mundohemi të e futemi në palcë dhe në lëkurën e tyre, ata nuk e kanë një kohë caktuar se në ora 7:23 do të hajnë ushqim, do të pinë supë, ku ta diunë, i kanë ushqimet e bollshme. Jo. Për këtë arsye na vetëm një pjesërisht bim apo jemi në lëkurën e tyre, jo tërësisht. Pra të arsye Ramazani është edhe muaj i dhënjes, i dhënjes, i solidaritetit, i bujarisë, sepse vetë pejgamberi alayhis salam, po kthejmë pra gjithmonë te pyetja juaj, se vetë pejgamberi alayhis salam ka qenë bujar gjatë gjithë kohës, por bujarinë e tij e ka shtuar në muajin Ramazani dhe i ka ftuar, i ka bërë thirrje shokëve të vet që të jenë më bujar gjatë Ramazanit, të shtojnë bujarinë gjatë Ramazanit. Dhe ky muaj i Ramazanit bekatohet e thash edhe më herët me Kur'an, që pejgamberi alayhis salam gjithmonë ka lexuar Kur'an, por në Ramazan ka lexuar Kur'an më shumë sa që Gjibrili alayhis salam i vinte për të pa, sidomos në 10 ditën e fundit, për të pa leximin dhe ta përcjell leximin e pejgamberit alayhis salam. Dhe prej asaj dite, tradita
profetike kanë bërë edhe sot tek ne ku lexohet mukabele, lexim nga imami, nga hoxha tani, më pasi që njerëzit edhe një pjesë e tyre nuk kuptojnë apo nuk e lexojnë rjetshëm, të tjerat e përcjellin dhe kjo quhet mukabele, të cilën e organizon Bashkia Islame në Sinan Pasha çdo ditë nga ora, po ka filluar sot xhuzi i parë nga ora 12 deri në orën 1 deri në kohën e ezanit të drekës. E shfrytëzojm rastin me bothirje që ata që kanë dëshirë me marr pjesë, me ndëgju nga brendia e xhamis ose përmes rrjeteve sociale të faqes zyrtare të Këshillit Bashkisë Islame në Prizren. Pra është muaj i Kur'anit ku njerëzit po do me dal tek një pikë pak më specifike. Po tha muaj i Kur'anit nga se një pjesë e njerëzve edhe familjarëve tonë nuk din të lexojnë arabisht, nuk disa janë në moshë, disa janë në zonë me punë, disa edhe arsyetohen për arsyeve të ndryshme dhe thonë se na nuk dim arabisht me lexu. Unë bëj ftesë që leximin e Kur'anit mos ta lokalizojnë vetëm në gjuhën arabe. Leximin e Kur'anit le ta lexojnë edhe në gjuhën shqipe, edhe nëse nuk mund të arrijnë ta lexojnë, atëherë le të lexojnë diçka, le ta vegjojnë Ramazanin, sepse Ramazani është në të njëjtën kohë dhe muaj i ndryshimit individual. Pra le ta veçojnë në Ramazanin prej ditëve të tjera me lexim të ndonjë fletushke, të ndonjë libri, të ndonjë broshure që ka të bëjë me Ramazanin dhe rregullat e tij dhe me aspekte të tjera të Ramazanit ose të fesë islame. Pra, Ramazani le të jetë edhe muaj ku njeriu largohet dhe ndryshon vetveten dhe gjen një shans, një mënyrë, sepse vetë Ramazani si muaj është dhënë apo na ka dhënë Zoti një bonus për ta përdorë neve që jemi të gjallë, se sa prej njerëzve që na i dim dhe i njohim prej qytetarëve, prej xhamive tona, prej xhamive tona, prej të afërmëve tona, që në Ramazanin e kaluar kanë qenë gjallë dhe na ndoshta edhe kemi bërë iftar me ta, dhe sot nuk janë gjallë. Dhe sot në ditën e parë të Ramazanit shumë prej teleshequesve tanë, babën, nanën, të afërmit të tjerë, që mos binje me emra tash, nuk i kanë në tavolinat në sofrat e tyre. Për atë arsye, ata le të lexojnë, ata le të bëjnë dua për shpirtrat e tyre, ata le të lutën për shpirtrat e tyre, por edhe na të gjallët le të marrim mësim se sot jemi në Ramazan, kush e di në Ramazanin e ardhshëm do të jemi gjallë. Për atë arsye, ndryshimi fillon dhe duhet fillojë nga vetë ne. Mos presim me ndryshu bota pa ndryshu secili për nga vetvetja e tij, pa filluar ndryshimin e vetveten e tij, sepse Ramazani gjithmonë edhe njerëzit na po ndëgjojmë edhe nga familjarët edhe nga rrjetet sociale e presin njerëzit Ramazanin, sidomos gjinia mash femrore, motrat tona me umbulu. Për shembull gjatë gjithë kohës lexojnë për mbulesën, lexojnë, Ramazani është ai muaj çat pyetje që e bënat se si është i begat Ramazani. Ramazani është i begat se jam i rëndësishëm se jam mush mendin një femnë, një vajzë, një nonë, një nuse me umbulu. Para dy muaj kam ujtë më mbëllu, por në Ramazan, nga që mëshira Allahut është e bolshme, nga se falja ti është, rahmeti ti është në mesin tonë, zëbret në se cilin cep të tokës, atëherë edhe një motër dhe një njën arrin të bindë vetë vetën me dëshiren e saj të flakt me umbëllu dhe e len ditën e Ramazanit apo kohën e Ramazanit, dikush edhe natën e kadrit me umbëllu, dikush fillon namazin me falin këtë muaj, sëse shkon vazhdimisht në travi, dhe i hynë në gjakë dhe i hynë në zemër dhe fillon të interesohet për namazin, fillon lexon dhe fillon ta kupton se qëndrimi në namaz, falja në falja dhe procedura prej tekbirit deri te selami është shpëtim për njeriu. Sikur që e ndin këtë kënaqësi kur je duke agjëru, edhe namazi është prej ibadeteve, adhurimeve që e ndin njeriu kënaqësinë brenda në zemër. Dhe Ramazani, gjithmonë për mos me dal prej temës, Ramazani është ky muaj që i hap njerëzve zemrat, sepse në zemrat tona ko pas kohë edhe ngurtësohen edhe forcohen edhe i mbyllim ato dritare dhe pengjere për këshilla dhe për nasihate që na vijnë prej jashtë. Ramazani është ai muaj i begat, ai muaj i rëndësishëm dhe ai muaj i madh që ja hap njerëzve zemrat, ja u hek ato perdet dhe i pranojnë këshillat, e ndryshojnë vetveten, fillojnë dikush për shembull në Ramazan dhe për hir të Ramazanit e lën pirjen e alkoolit, dikush edhe e lën pirjen e duhanit, dikush edhe e lën ndonjë vest të keq dhe të shëmtuar, dukuri negative që janë prezente në shoqëri. Ramazani bën atë pikën kthese apo është ai pika kthese që kthehet muslimani ka e mbarë, ka e drejta nga ajo që duhet faktikisht edhe realisht të kthehet secili besimtar dhe secili musliman. Nëse e përfundoj kështu, Ramazani është ai muaj që neve na mëson se na duhet të besojmë në madhështinë e tij. Na mëson pejgamberi alayhis salam, na thotë se kush e agjeron muajin e Ramazanit,
me besim të plot në shpërblimin Allahu Gjeleshanu, kanë mi ushlu të gjitha gjunahet e më pashme. Pra na duke agjeruar, nuk du të me thonë valla jemi të agjeru dhe asgjo si kur me shkop magjik nuk përna ndodhë neve, jo. Ne duhet me besu dhe duhet me fuqimisht me edhon mundin ton gjatë agjerimi, gjatë kohës agjerushëm sa jemi për të mendu për të planifiku shpërblimin Allahu Gjeleshanu që vetë Zotin në hadith kutsi pa thot të gjitha ibadetet jam për insanin, për robin, qka të bën për vete, qka të kryin për obligimeve fetare, i kryin për punën e vetë, veç agjerimi pa thot për këtë mu, unë shpërblej për agjerimin. Pra Allahu Gjeleshanu kur ka thonë për këtë mu dhe unë shpërblej për agjerimin, nuk ka cek një me 20, një me 27, një me 100, e kalon pa kufi, s'ka specifiku. Nuk e ka kallzu thotë që kush agjeron ka që ka shpërblime. Domthon, agjerusi ka shpërblime të mëdha dhe që ky agjerus e ka shansin që të mujt begat, në që të mujt rëndësishëm për cilimi duke fol rëndësinë e tij do të flasin edhe xhallarët më së meje gjatë gjithë Ramazanit për tematika të ndryshme dhe koncepte të ndryshme që kanë të bëjnë me Ramazanin. Për atë arsye është ky muaj që neve kemi mundësinë me fitu shpërblimin e paskeshëm dhe pafund të Allahu Xhelaluhu vetëm duke agjeruar. Duke abstinuar prej agjerimit. Po a mjafton vetëm kjo? Po padyshim që nuk mjafton vetëm me abstinuar prej hajas dhe pijes. Kjo është një piknisje në fakt. Kjo është diçka që tu është një lloj barriere që kemi kaluar barrierën e parë. Ajo që është më rëndësishmja dhe esencialja është abstenimi prej veseve të liga, prej fjalëve të liga, abstenimi prej punëve të këqija, abstenimi dhe largimi dhe irritimi. Se na në herë ndojmë në herë se veç duhet më largu, duhet më edhe më irritu. Po më tort keq se dikush është duke bën një punë të keqe. Duhet më herë edhe me u tërhek fizikisht për një punë, për një vend të caktuar, kur dikush është duke e bën një punë të keqe në atë vend. Na duhet shpesh herë edhe ndonjëherë që të flasim edhe me zot pak më të lartë se sa që flasim zakonisht për vetë. Me pra, sidomos kur ndodhen ato në Ramazan, se jemi duke fol për Ramazanin. Tash gjatë Ramazanit, sidomos ai që është agjërueshëm duhet të ketë nën kontroll nefsin, egon e tij. Duhet ta ketë nën kontroll vetveten se mos t'i hupin nëse vapet. Sa është shumë keq që gjatë agjërimit më agjëru 6-17 orë, verës edhe më shumë, edhe në fund të agjërimit me hyjnë atë kategorinë dhe atë grupacionin që pejgamberi sa më ka thonë janë disa prej agjëruesve që përpos etjes dhe uris nuk marrin asgjë nga Ramazani. Pra me hi Ramazani dhe me dal ti me agjëru, edhe në fund veçkenet unt edhe etur jo. Çka duhet të bëj muslimani? Muslimani duhet vazhdimisht përmes rrjeteve sociale, ja tash ja kur, televizionet, Facebookat, YouTube-et, çdo ditë mundsi, Instagramit, të gjitha. Me po, me hi, me kontrollu, me lexu, me ndëgju se çka duhet të bëj unë përpos se menet unë dhe etur. Dhe mos me hyn në kategorinë që thash edhe mëret pejgamberi alayhis salam edhe një hadith tjetër që tash më kujtu, ku thot pejgamberi alayhis salam mallkuar qoftë ai njeri që e ka mbri këtë muaj të begat, këtë muaj të madh, këtë muaj të Ramazanit, gjallë e shëndosh dhe nuk ka arrit me shpëtu dhe me fitu kënaqësinë Allahu Xhelaleshanu, mallkuar qoftë. Pra mallkuar qoftë një njeri që i hin Ramazanit, del e ky sfiton prej mëshirës edhe begatisë dhe mirësisë të Ramazanit. Pra është një jetë sikur para Ramazanit, sikur më pas Ramazanit, për to asgjë s'ka ndryshuar. Fatkeqësisht na si prezant mburrëmi me këto xhami, mburrëmi me këtë dinë që ne kanë prut parët tonë, hoxhallarët, mudarrisët, hafizlerët, edhe muallimët, edhe njerëz të mëdhtë të cilët kanë prur me vështirësi këtë fe këtu ku e kemi. Na mburrëmi edhe me gjeneratat e reja që kanë studiuar jashtë Kosovës, jashtë vendit ata që kanë studiuar në Kosovë. Na mburrëmi me doktor shkencët, me njerëz të cilët i kemi të graduar në akademik të kësaj lëmisë tonë. Por në të njëjtën kohë fatkeqësisht ky prezident dhe ky qytet i bukur që një pjesë e qytetarëve të Kosovës e shohin to minore, ka të sillen, shohin minore, fatkeqësisht është edhe një pjesë e njerëzve që nuk e praktikojnë aq sa edhe na sa duhet edhe sa jemi duke fol, por padyshim se ata janë vëllezërit tonë, edhe ata janë motrat tona, edhe ata duhet të udhëzohen. Edhe ata ti ftojmë, për këtë arsye jemi këtu, dhe për këtë arsye duhet jemi vazhdimisht në edhe ata që janë hoxhallar. Mos i shohim njerëz që vijnë xhami ose njerëz që sagjerojnë si njerëz jo të tanët. Edhe ata janë tanët, sepse edhe një pjesë agjëruesve sot para 2-5 10 vitesh kanë qenë agjërues, kanë qenë në këtë gjendje që ata janë. Për atë arsye për më bëni përmbledhje të kësaj pyetje dhe të kësaj teme si hyrje në këtë muaj të Ramazanit, se jo temë veçantë, se nuk është temë në vetë që duhet që u trajtu, por si hyrje për këto emisionet e tuaja të para iftarit, si kryetari i Këshillit Bashkisë së Islamit në Prizren, dhe si udhëheqës i këtij institucioni shumë të rëndësishëm qytet, më bëni një përfundim se vërtet
agjerimi letë në ndryshojnë ne, letë të ndryshojnë mas pari vetë vetët tona dhe familjet tona, letë bëhet shkak Ramazani, kur dalim në Bajram me qenë të shpëtuar, me qenë të gëzuar dhe me qenë të ndryshuar nga jesë shka imi sot. Në faktë, Ramazani, bisë me fini, specifikohet dhe veqohet duke thanë se dhe ditë që i parë është rahmet, mesi është magfirat pra falje nga Zotit dhe i fundi është shpëtim nga zjarë i gjehenimit. E lusim Allah që ne t'jemi për tymve, ne dhe gjitha ta cilit kanë filluar të hynë këtë mujtë e bereqetit. Rahmeti për shijet sot me shi. Allah Gjellëshane ka begatu sot dhe muslimanet me këtë shi se vërdet i freskon. Se o dita parë, është pak ma fështirë ata që agjerojnë e dinë, është pak ma fështirë me u ambientu nga ai ushqim, se fatkeqësisht na nuk e trajnojmë vetën, se padyshim që pejgamberi sa më ka bëu dua, ka thonë, o Zot më na bën të bekuar Rexhepin dhe Shaabanin dhe na bën të mbrim Ramazanin, por në ato muaj ka tregu se çka më bën, po me ushmer, me majt Ramazan ma xhëru, me fal namaz më shumë, bunetare, e me namazet nafile, ato xhërimet nafile, për ku të vim Ramazan me qenë të gatshëm, po ne fatkeqësisht nuk jemi duke qëndruar shumë në ato thirrje dhe kur vjen Ramazani pak dita e parë, dytë është pak më ndryshe, po Allahu prap me mëshirën e tij na lehtëson ditën, nuk ka diell, ka shi, ka bereqet dhe ka mëshirë prej Zotit. Bismi Efendi, për fund këshëm dëshëruat për shtë përshikusit tonë pikat shkurtat në ajepin një mesaj njëve si kryetari këshilë i bashkësi stame, i të reguat bashkësi stame që i ka atë vështërësit që balafaqot më të vështërësit, falem pak edhe për muajnë e bekur të Ramazanit, pak a shumë edhe si një loj për mbledhe një mesaj të fundit. Pa dyshim, unë në këtë shi që po vjen mbi mu, pa dyshim që jemi knaqen dhe do të marrë ato vitaminat e nevojshme dhe ato hekurin që e përmban mëshira Zotit Shiut. E unë kisha me i dhoni mesazhe të gjithë qytetarëve të komunës e Prizrenit specifikisht, që të na mbështesin vazhdimisht, na besojnë, që është shumë e rëndësi. Jemi prej hoxhallarëve dhe prej gjeneratës dhe prej institucionit që na kanë lakmi të gjithë. Na kanë lakmi edhe institucionet tjera dhe respektin që e kemi tek institucionet tjera nuk e kemi formu dhe kriju mbrana ditës, por edhe gjeneratët e kaluara, edhe ish kryetarët dhe ish kryimamët edhe hoxhallarët që tash nuk janë më në mesin ton, për cilët bëjmë dua, bëjmë lutje, mëshirë të Allahut. Allah më mëshiron në xhennet. Tani prej të fundve kemi Molla Idris Sertolla i cili na ka kalu në ahiret prej hoxhallarëve që i kanë kontribuar këtij qyteti. Allah i mëshiroft, Allah i bëf rahmet mbi shpirtin e tij. Dhe neve këtë respekt që i kemi duhet të vazhdojmë të jemi në lidhje me qytetarët për të e vazhdu ata përkrahjen dhe mendimin e mirë dhe që e kanë për bashkinë islame. Unë i ftoj të gjithë që të paguajnë sadakatul fitrin kur t'i vjen koha, mos të neglizhojnë dhe mos të dërgojnë atë në për shoqata, në për organizatat të ndryshme, letë mundohen që institucionin të fuqisojnë, sepse çdo shoqatë dhe çdo organizat që sot e mbledh dhe t'u bën sadakatul fitrin, na kemi pa në kaluar nga përvoja dhe tradita se ata janë shujt, janë mbyll, janë largu prej Kosovës ose prej Prizrenit dhe nuk janë më. Por kush është? Është prapë bashkia islame. Domethënë është ka qëndruar dhe qëndron dhe do të qëndrojë vazhdimisht pranë qytetarëve të saj. Pra të arsye i bëj rigjo dhe i luti të gjithë ata që vërtet nuk kanë ku me qusa të katërfitrit, se vërtet është një gjendje se dikush i ka 9 euro, dikush i ka 12 euro. Dhe do të flasin edhe xhallorët mysafir të juaj për rëndësin edhe për kategoritë që do duhet i për sadaka tul fitri, por unë si kryetare kam obligim moral, pasi që nuk do të jem në televizor gjatë gjithë muaj, do t'i kursej dhe do t'i japim shansën edhe mundësinë edhe xhallorëve të tjerë. Shfrytëzoj këtë minutazh dhe këtë kohë të para iftarit që me i ftu të gjithë qytetarët e me mbështet edhe sofrën e Ramazanit, një paket me gjëra ushqimore për një familje të nevojshme që ka vlerë 25 euro për familjet tona, për trujezën tonë që kemi sot tani në të momente para vetës, pothuaj se është ndoshta mbi 10 euro ajo trujeza vetëm e sodit. Edhe ne gjatë gjithë muajit Ramazan, krye familjarit që është duke më dëgju, vllau im që është duke më dëgju, motra ime që është duke më dëgju, gjithkush prej pa thënë vllau dhe motra ime nga feja, të gjithë ata që janë të ulur në për trujezat e iftarit tani në të momente që kanë agjëruar, edhe ata që s'kanë agjëruar, ata që falen, ata që nuk falen janë vëllezërit tonë, janë motrat tona. Po i bëj ftesë që të interesohen përmes këshillit bashkisë islame, përmes imamit lagjës ose fshatit, të e kontribuojnë me 25 euro për përgatitjen e një pakoje nga shoqata
bereqeti për njerëzit në nevojë, që gjatë këtij Ramazani të jemi afër edhe atyre, të kanë edhe ata që kanë mështruar, ashtu sikur na sot që kemi që kanë mështruar në sofër, të kenë edhe ata që kanë mështruar në sofrat e tyre. Edhe një herë përfund, bëj dua, bëj lutje të Zotit, për lutje më të sinqerta që Allahu më na pranoi agjërimin neve të gjithë atyre që janë duke na dëgjuar. Allahu xhaleshanu shtoft rahmet dhe mëshire në këtë muaj, boft këtë muaj që na të ndryshojmë, e boft këtë muaj që Allahu xhaleshanu më heq këtë virus prej mesit ton, e boft këtë muaj sebeb që Allahu xhaleshanu më ndryshoi dhe gjendjen e Kosovës, e Republikës ton, vendit ton, edhe juve ju dëshiroj suksese edhe lehtësi edhe stafit të televizionit Besa. Besim efendi, kryetar efendi, ju falenderoj përzemërsisht që ishit mysafir në emisionin ton. Shpresojmë që prapë të takohemi edhe në emisione të tjera. Ne si vjet kemi dashur me veçue këtë program, këtë emisionin ton, që çdo mysafir jon që do të vijë këtu para se ta përmbyllim ne emisionin e sotit, të bëni një lutje të shkurtër. Që ajo lutje, ne ti themi amin o Allah, pra pranoj o Allah, kësi ju të bëne atë dua, lutje që ajo lutje të pranoj të kimodh i Zot. Ju kësha aftu që të bëni një lutje. Falem ndet, atër përbëjmë një dua të shkurte dhe formale, në të kuptim jo të gjatë, edhe një dua nga zemra në këtë kohë të iftarit, se pejgamberi s'u ne kam mësuar se dua të pranohen. Sidomos njëra prej kohën e iftarit. Atëherë po iftoj edhe të gjithë teleshiquesit që jo me i ngrit duart, po vetëm me zemër dhe me shpirt me thonë amin për këtë dua. Amin, audhu billahi mine shejtani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. Falënderimet dhe lavdërimet janë për Allahun xhaleshanuhu i cili na ka dhuruar çdo mirësi dhe çdo begati. Falënderojmë Allahun xhaleshanuhu që na ka bërë që ta mbrim këtë Ramazan shëndosh e mirë. Përmes këtij Ramazani, përmes agjërimit dhe duave dhe lutjeve tona që janë të shpeshtuara, lutim Allahun xhaleshanuhu mas pari që të na pranoj këtë agjërim të ditës së sodit. Allahu xhaleshanuhu boft kabul dhe makbul agjërimin dhe ibadetet e tjera që kemi bërë gjatë ditës së sodit. O Allah, po të lutemi ty me lutjet më të sinqerta nga njerëzit e tu, nga robrit e tu, nga besimtarët e tu, që në këtë muaj të bekuar të Ramazanit ta alshosh mëshirën dhe rahmetin tënë dhe ta largosh prej neve këtë virus dhe këtë bela që na ka godit neve si shoqëri. O Allah, të lutemi ty se s'kemi kujt tjetër kujt i lutemi në këtë kohë dhe në këtë çast të iftarit, që çdo kush që nuk ka mundësi për të bërë iftar, Allah na mundson neve që jemi prej sebefçarëve që atyre t'ia ushtim dorën e mirësisë dhe begatisë. O Allah, të lutemi ty edhe një herë që të largosh nga ne virusin COVID-19, koronavirusin, dhe ta bësh shifa dhe të qërosh të gjitha ta që janë të sëmur, dhe ti bësh rahmet të gjitha ta që ka vdek nga ky virus. O Allah, të gjitha ta që janë duke qëndruar në përspitale nga ky virus, mundsoja që të kthehen pranë familjeve të tyre shëndosh e mirë. E kulu kauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Allah nderoft. Allah na pranon këtë lutje dhe këtë dua. Amin inshallah. Amin gjithve inshallah. Faleminderit. Të dëruar teleshikues, ishim së bashku me kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit Besim Efendi Berishën, ku mundutëm sa do pak të trajtojmë temën Ramazani, muaj i bekuar. Dhe në misione tjera, unë Shqipron Sarmati, përshëndet me përshëndetje Islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Mashallah. Thank you.
الله